Ngadalësimi i ekonomisë italiane ka përfunduar, por është rritur papunësia. Instituti i Statistikave Italiane në një raport të saj shkruan se rënja në ekonominë italiane pritet të ndalet në muajin e ardhshëm, si pasojë e sinjaleve pozitive për kërkesën e brendshme, por thekson se kushtet e tregut të punës mbeten të vështira. Në raport citohet se ekonomia italiane është rritur gjatë 3 muajorit të fundit të vitit. Ekonomia e Italisë, më e ngadalta në zonën e euros për më shumë se një dekadë, nuk ka njoftuar asnjë tremujor të vetëm rritjen e 3 vitet e fundit. Qeveria parashikoi që prodhimi ekonomik do të binte 0.3% këtë vit, përpara se të rritej lehtësi 0.6% në vitin 2015. Ministri i Ekonomisë së Italisë Pier Carlo Padoan ka deklaruar se qeveria do të miratojë një paketë masash në muajin janar për të nxitur investimet. Sipas ministrit italian të ekonomisë, përfshihen masa fiskale për të mbështetur kompanitë e vogla, përpjekje për të ndihmuar subjektet jo financiare. Duke qenë se sigurohet se t'japin kredi direkte për kompanitë, do përpiqet të zvogëlojë rrezikun rregullator për investimet e huaja në Itali, si dhe të inkurajojë investimet private në aktivitetet kulturore. Italia do të ecë përpara vitin e ardhshëm me planet për të shitur ndërmarrjet shtetërore dhe aktivet e pasurive të palueshme publike, që deri më tani kishin mbetur në vend numero, me qëllim që të mbledh fonde dhe reduktojë borxhin e saj, përfundon ministri.